Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon mbi situatën epidemiologjike të COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit. I drejtohemi me një thirrje çdo qytetari: tregoni kujdes çdo ditë me respektimin e rregullave. Shmangni grumbullimet. Ruani distancën me njëri tjetrin. Përdorni patjetër maskën në të gjitha ambientet e mbyllura. Fatkeqësisht, 6 qytetarë nuk e kanë fituar dot betejën me smundjen në të dy spitalet COVID. Nuk e kanë fituar betejën në spitalin COVID-1, një 43 vjeçare dhe një 79 vjeçare nga Tirana dhe një 65 vjeçare nga Kruja. Të tre të intubuar prej disa ditësh në spital dhe me sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Nuk kanë mundur të mbijetojnë në spitalin COVID-2, Shefqet Droqi, një 62 vjeçar nga Pogradeci, me disa sëmundje bashkëshoqëruese, një 56 vjeçar nga Kuksi dhe një 69 vjeçar nga Tirana pa sëmundje të tjera. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju shpreh ngushëllime familjarëve. Aktualisht në spitalin infektiv dhe në spitalin Shefqet Droqi po trajtohen 115 pacient, 21 janë në terapi intensive dhe 9 pacient janë të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 304 testime për të dyshuar të prekur nga COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 67 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 56 raste në Tiranë, 8 në Durrës, 2 në Elbasan dhe 1 rast në Sarand. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 29 qytetarë, duke çuar numrin total të shëruarve në 2637 që prej fillimit të epidemisë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet qytetarëve të respektojnë rregullat, duke ruajtur distancën nga njëri tjetri, duke mbajtur detyrimisht maskën në të gjitha mjediset të mbyllura ose aty ku nuk mund të respektohet distancimi fizik, duke respektuar higjienën personale, duke ruajtur veten dhe të tjerët në mënyrë që të kufizojmë sa më shumë të jetë mundur transmetimin e COVID-19. Mos neglizhoni asnjë shenjë të sëmundjes. Nëse ju apo një i afërmi juaj ka shenja klinike të COVID-19, ju lutemi telefononi në numrin e urgjencës kombëtare 127. Telefononi në linjën e gjelbër 0800 20 20 për këshillim psikologjik apo për çdo pyetje tjetër lidhur me COVID-19.